Odrues të basketbolit, jemi me kapitenin e skuadrës Valdrin Haxhiun. Ju thash, startoi fantastik me ato treshet, mirë po, më pas trepsha e pat në momentet vendimtare nuk arriti të shënon atë që është dashur të shënon, ku është arsyeja e humbjes? Po, kanë me pregatit maksimalisht për këtë ndeshje, pas edhe veç e dini mungesa kryesore e Kulevicit na ka shtime ndru sistemin e lojës. Kryesore kanë qenë pjesa e kërcimeve, të peja ka një qendër perfekte, me ndoj më e mirë ndoshta është në ligën tonë, edhe sigurisht kërcimet më duplo më shumë se na kanë afru deri te fitoria. Ne kemi luftuar maksimalisht, besoj që kemi shanse hala për play-off, javën tjetër e presim Ravecin, edhe s'do të më dërzu. Gjithsesi, faleminderit shumë.